Ju si e konsideroni procesin e SPAK ndaj Sali Berishës? Ju je përshtypjen e një procesi normal të drejtësisë, apo është një goditje selektive ndaj kreut të opozitës? Ashtu si shtot opozitës sot, po dhe shumë njerëz të tjerë. Jo, ajo është një goditje, po e qujmë, dhe goditje akoma së është, po është një veprim i pritshëm, sepse ishte paralajmëruar. Edhe sigurisht që kjo që ndodhi me Sali Berishën përbën, si më thëmë, në përshkallëzimin e ngjarjeve të ngjashme, ku disa ish ministra, disa ish zyrtar partisë socialiste në pushtet, janë hetuar, janë akuzuar, janë dhe dënuar. Pra, kjo historik ishte filluar me ata. Në këtë përshkallëzim, rasti Sali Berishës përfaqëson, si thua, një kulm, deri tani. Dhe për arsye që s'ka nevojë t'i themi, për vetë vendin që ka i në jetën politike. Por ishte një gjë e paralajmëruar se ka kohë që SPAK-u ka njoftuar që në, si thua, në listën e aferave që po heton, ishte dhe kjo e ish privatizimit e ish klubit Partizanit. Pra, pritit ndodhë një gjë e tilë. Ju bëni pytin që është pytje thelpsore, është që SPAK-u, si thua, a do përmbys SPAK-u elitën... Jo, pak më pas. Jemi të Saliu... Jemi të Sali Berisha. Unë, të them drejten, nuk marë për sipër që bëj as avokatin, as prokurorin, as gjyqtarin e... Në qështjes Berisha. Sepse nuk jemi në këto. Jemi analist politik, dhe si analist politike, unë mund të them vetëm këtë gjë që jemi në një histori tre, kush do në ta kuptoje, dhe besoj se ka pas plot kohë për ta kuptuar. Historia e re është që, më thënë, nga ligji jamun, që ka qenë, si thuash, refreni i shumë drejtuesve politikë Shqipëri që kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë edhe me qeverinë, edhe me Edi Ramën, shiun dhe djelin, si pas tyre, pra nga ligji jamun kemi kaluar në një tjetër histori që është askush mbi ligjin. Mua kjo më pëlqenë. Ky është fillimi i një historie të re. Ata që akuzohen, duhet shkojnë në gjykatë, në nuk ka vend tjetër, zoti Rakipi, ku mund të bëhet transparencë ligjore për akuza penale. Në qovë se dikush akuzohet pa drejtësisht dhe fiton, si thuash, pa fajsin në aulën e gjykatës, bila e përfiton edhe politikisht, pra rilind politikisht, nga akuzat e pa drejta, në qësi janë të pa drejta. Nga kjo pikpami, unë them që liderit politik dhe Sali Berisha në rastin konkret, i cili është një figurë qëndrore e jetës politikën Shqipëri këto 30 sa vjetë, duhet japë shembullin e respektimit të institucioneve drejtësisë. Pra, ju thoni që Sali Berisha duhet të shkojnë një gjykatë. Natyrisht që ata kanë një problem në lidhje me këtë... Kushtet të dëshmërinë? Me masën e ndalimit. Ajo është një çështje e interpretueshme si pas me, në nënin 73 i kushtetutës, fjalet që ndërtojnë atë nën, janë të interpretueshme, ka që i mendojnë të pa interpretueshme. Mirë po, interpretimi do të thotë që të interpretohet nga kush. Sali Berisha, hi që sigurisht gjykatë kushtetutës, ti dakord që interpretonë si qdo, por ti si e gjykata kushtetuese, si personi cënuar, i takon ati që të vejnë levizje institucionet ligjore që ti interpretohet, se interpretimi që bëj unë për një akuzë që më bëhet mu, nuk ka vlerë për palën tjetër, duhet ta interpretoj një palë tretë. Pra ndaj unë them se duhet të referohemi institucionet, pra duhet të japim shembulin e respektit për këto institucionet që janë ngritur. Pastaj palët kanë mbrojtjen, mbrojtja dhe akuza gjithmonë janë në skajet e litarit, nuk ka ndodhë kur që mbrojtja dhe akuza t'jenë në një mendje. Ne shohim një betej, akuza është akuz, mbrojtja është mbrojtje, atër është pala e tretë që është gjykata. Askush nuk mund të shmangë gjykatën, sidomos për çështjet tilla ku janë të përfshirë zyrtarë të lartë dhe shumë të lartë. Kjo është, si pas mendimit tim, është një stuhi që po ngrihet. Kush mendon se mund t'i kundërvijet, e ka gabim dhe s'do arrijë asgjë. Kush nuk ka bërë gjë,
ose kush s'ka bërë vepra penale, un kam bindjen se në një drejtësi, me disa shkallë, me shumë vëzhgim, edhe të opinionit publik, nuk mund dënohet. Ama, problemi jo në Shqipëri, është ky, nuk kemi bëjmë një drejtësi, dhe më thënë, që është sektare, që e ka tepruar, dhe më thënë, ka marrë role që si takojnë, si që ka ndodhë në një vend botës, që të shqetësohemi. Ne, problemin tonë e kemi, se kemi pas për shumë vite një drejtësi të ndrojtur, të trembur, të friksuar, që është nënvendosur pushtetit politik. Unë do bëja një pyetje për ta divulguar një qëmë shumë analizit time. Nga ndryshon masa e marë Kashiar Benametajt nga masa e marë për Sali Berishën? Qofse do t'i ndaja dy veprat nga ana ekonomike, e para është një korupcion për shkeljet barbarazis në tendera, për përfitime personale, nga ushtrimi detyrës, pastrim parashe të tjera e të tjera, pra është korupcioni tipit 2, themi ne, në ekonomi. Korupcioni për të cilën akuzohet Zoti Berisha, vetëm akuzohet sot, është korupcioni në akses. Çfarë është korupcioni në akses? Në përmjet aksesit. Korupcioni në përmjet aksesit është kur ti je privilegje në përmjet ligjeve, regulloreve, lobijgjeve, në përmjet mundësis që kej gjatë ushtrimit pushtetit. Tani, a dënohet penalisht kur ti bërë një ligj kolegjal, apo merë një vendim kolegjal, unë nuk jam juriste që t'ua them. Por në të dy rastet, unë shikoj që akuzaj që ka ngritur spaku, është për një gjë që ne e perceptojmë. Ne perceptojmë që këta shkelin barazin në këtendera, të gjithë e kemi këtë perceptim. Pa. Ne perceptojmë që këta japin dhe kanë bërë ligje, këta, në 30 vjetën, nuk ndaj asnjë palë, kanë bërë ligje preferenciale, mund të bëjmë debat sa të doni kush i ka bërë më shumë dëm Shqipëris dhe kush i ka bërë më pak dëm Shqipëris. Unë mendoj që kush kemi i bërë më shumë dëm e Shqipëris, me që jam dhe socialiste. Por, në fund fare, akuza që ka ngritur SPAK, por jep disa dhe faktet që po dalin sot, kanë një të mirë të madhe, që po mbështesin një perceptim publik të cilin e kemi ndarë të gjithë në për tavolina, me ca fakte. Kuptohet që të gjithë kanë të drejtë të mbrohen në gjykatë. Edhe Benametaj, Zoti Benametaj ka të drejtë të shkojë atje dhe thotë unë jam i pafajshëm dhe ju po më binin qafë, po edhe Zoti Berisha ka të drejtë të shkojë atje. Unë e shikoj çështjen e Zotit Berisha çik ka të drejtë apo detyrim? Ka të drejtë dhe detyrim të shkojë të mbrohet atje. Unë e shikoj çik më komplekse çështjen e Zotit Berisha pikërisht për këtë, sepse për herë të parë në Shqipëri po flitet për korrupsionin e akses, nuk është folur asnjëherë për korrupsionin nëpërmjet aksesit. Dhe unë mendoj që pas familjes të Zotit Berisha, i dyti që nuk do donte që të krijojë një precedent i tillë është Zoti Rama. Pa dyshim. E keni thënë. Pa diskutim. Është Zoti Rama. Dhe nuk mendoj që kjo gjë që po ndodh është thjesht luftë politike. Unë do thoja që është një luftë gjeopolitike. Më shumë se sa politike. Po e vazhdoj atje ku Leandi, unë jam e opozitën dhe mendoj që opozita ka drejt dhe jam dakord me çdo që thotë opozita, që nuk ka hapësirë, nuk e lejon fare, absolutisht. Por pyetja ime është, me këtë strategji, ku po vetë opozita? Dakord, kjo është... Pra unë kam një pyetje, sa vota fitoj sot opozita që nuk i kishte? Sa mëndje ndryshoj sot me këtë që bëri që nuk i kishte më parë? Dakord, po kjo është debat tashi për momentin, pra... Kjo diskutohet për mua, kjo ka rëndësi. Veprimi çfarë bëri? A ishte një veprim banal shqiptar që aty reflektohet mentaliteti. Vite që e shohim, nuk është aty është dëshpërimi, mentaliteti shqiptar, mungesa e kulturës institucionale, mungesa çdo gjë. Po çështja ime është e tillë. Unë kam dakord me opozitën sepse kjo nuk çon as gjikundi, pra unë dua që opozita të vëjë diku dhe nuk po vetë as gjikundi. Ky është problemi dhe vim ke fjala. Problemi kryesor ka opozita, kjo ha një temë tjetër diskutimi. Ka një problem shumë të madh. Opozita thot gjysmë fjalë, gjysmë të vërteta. Pra, opozita nuk e ka ozuruar komplet aksionin e vetë opozitar. Ka shumë vërteta që opozita nuk i thotë, se janë kanë bëjnë oligarkët. Kanë bëjnë me shumë interesat opozitës. Pra, problemi që ka sot opozita, që ja ka kuptuar Zoti Rama, është kjo gjë. Opozita nuk është e sinqert me vetën dhe me shqiptarët dhe mundohet vetë bëjë luftën atje. Kur opozita tjetë e sinqert me shqiptarët, kur te që dorë nga çdo lloj oligarku, çdo lloj grabitçari, çdo lloj zulumlliu në Shqipëri, dhe thotë unë jam e pastër dhe dua një Shqipëri të pastër dhe të ndershme, s'ka nevojë të vetë atje fare, do jemi ne atje. Do luftojmë ne me ata. Por opozita nga që është izoluar nga populli, e mbarova, nga që ka izoluar vetë nga njerëzit se nuk i trej dot më fare, vetë zihet në kuvend. Dhe kjo nuk të çon as gjikundi, kjo të çon tek mbajtja e Ramës në pushtet.